Në fakt, përpara se të shkojmë tek biseda e diasporës, është momenti që të ndalemi tek një lajm i minutës së fundit. Bëhet fjalë për gjykatën në Itali, e cila jep një vendim për ta çuar në gjykatën europiane çështjen e emigrantëve, të cilët kanë ardhur në Shqipëri. 7 emigrantë radhës, të cilët kostoja e tyre shkon 18.000 euro vetëm për transportin me anijen libra. Është hera e dytë që gjykata në Itali merr një vendim në fakt jashtë marrëveshjes që Meloni dhe Rama kanë vendosur së bashku për kampin në Gjadër. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Do kemi mundësi edhe të bëjmë një bisedë të paktën me shqiptarët të cilët jetojnë atje, me njërin prej tyre të cilin do ta kemi edhe në bisedë. Duket se është marrë një vendim i radhës, si mbetet shtetit evropian, thot gjykata, për të vendosur se cili është ai shtet apo cilat janë kushtet, të cilat sigurisht japin garancinë e emigrantëve që jetojnë në një vend më të lirë deri në momentin që merret vendimi. Për të bërë një edhe një përmbledhje të çfarë ka ndodhur, në fakt bëhet fjalë për vendimin shumë fort të diskutuar mes dy drejtuesve të shtetit, Meloni edhe Rama, në Shqipëri për krijimin e një kampi për emigrantët, të cilët do të filtrohen dhe do të merret vendimi i azilit politik apo azilit dhe emigrimit të tyre në shtetin fqin të Italisë, duke jetuar dhe duke qëndruar në Shqipëri. Një situatë e cila u kundërshtua nga gjykata kushtetuese atje, pati vendimin e parë. Në fakt emigrantët e parë, të cilët erdhën në Shqipëri, 9 dhe 11 prej tyre u kthyen njëherë me anijen libra, shania të cilën e kemi parë në video, ka qenë edhe momenti që e ka ndarë Euronews-in në pritjen e saj për në port, nëse do kemi mundësi regjia të japim edhe planin e emigrantëve të parë të cilët kanë mbërritur, por erdhën përsëri në Shqipëri një tjetër grup. Pra vazhdoi ende që kjo marrëveshje të zbatojë. Megjithatë, a është kjo një lojë si shihet në këto kundërshtrime, çfarë duket se nuk po funksionon në këtë marrëveshje që gjykata kushtetuese në Itali e hedh poshtë? Do kemi mundësi ta diskutojmë pak dhe me Luan Hallullin, është sipërmarrës, jeton atje, por na sjell pak edhe këndvështrimin e tij në lidhje me këtë situatë. Luan, si është komentuar, nuk e di, ky është një lajm që sapo ka ndodhur. Në fakt është publikuar vetëm 2 minuta më parë një tjetër rast i kthimit të emigrantëve nga Shqipëria, apo gjithashtu për të shkuar përsëri në Brindizi. Ka vëmendje në median italiane? Edhe si e komentojnë italianët këtë marrëveshje? Po. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën një herë, edhe nuk do kishit dyshim ndryshje sepse kushtetuta e shtetit italian është i pari kryeministi që duhet ta zbatojë mas ne gjithë tjerët mbrapa. Nuk mund të jesh ti një vend që mund të pretësh emigrantët kur kushtetuta e shtet, kur gjykata europiane ose gjykata e Bolonjës më kondjes, e ka kundërshtuar herën e parë, edhe herën e dytë, nëse do jetë edhe herën e tretë do kundërshtohet prapë, do vin prapë. Nuk mund të, nuk lejohet një gjë e tillë. Sepse nuk mund të jetë. Po si ka mundësi që një vend? Dakord, po si ka mundësi atëherë që Meloni e vazhdon ende që të zbatojë këtë marrëveshje? Ajo është kryeministre e Italisë. Po këtëherë Meloni për të qenë pak më e sigurt për më seriozitetin me Ramën, se hera e dytë nuk do të ndodhte fare, sepse opozita e shtetit italian, edhe vetë majoranca, edhe vetë majoranca që është me Legën dhe me Forcë Italia, nuk janë dakord që të sjellin emigrantët në Shqipëri. Nuk jemi ne një shtet që të presim emigrantët, se ne jemi akoma emigrant vetë. Të gjithë ato honorevole deputet që erdhën e panë atje në Gjatër, atje në kampin e Shëngjinit, është një gjë që nuk mund të ndodhi, sepse ligji, kushtetuta, komuniteti evropian, ligji ndërkombëtare, të drejtat e njeriut nuk e lejojnë një emigrant që të vitë ndodhi në Shqipëri. Si janë reagimet e italianëve? Si janë reagimet e italianëve në lidhje me këtë vendim? Se po flasin 18.000 euro. 18.000 euro për një emigrant. 18.000 euro për çdo emigrant. Po. Po, dëgjoj. Në qoftë në Lampedusa, zbarkojnë 3.000, 5.000, 2.000, 1.000, ore këta 10 vjet, çka i shpëton Italisë? Qa i zjedh italisti me 10 veta? E kuptoj. Pra, ti thua që është një raport, është një raport me diferencë shumë të madhe. Pa e me diferencë shumë të madhe, nuk mund të ndodhi kjo. Është jashtë ligjme. Ne jemi një vend emigrant vetë akoma. Ne jesë kemi ligje akoma, ne në vendin tonë të majmë në emigrant. Jemi vendi pasigurt. Ne jemi vendi pasigurt vetë, s'kemi ligje akoma, nuk jovim ligje. Por ama pavarësisht se çfarë vendimi jep, gjykata atje, vazhdon ende që të vijë një tjetër val emigrantësh. Mendon që do të kemi një të tretë? Besoj që 100% sepse e dyta e morë vesh ti si erdhi e dyta? E dyta e para ishte komplet, domethënë që u bë buj. E dyta edhe fshetasi.
Aha. Pra pa vëmendje. Tash nuk mund të ndodhë. Pa u njoftuar. Nuk mund të ndodhë kjo. Ishin 8, ke e dyta ishin 8, edhe nuk u fol fare. Po opozita e shtetit italian me kryetare Schleinen nuk e kanë hudhur në gjykatë ndërkombëtare, do ta hudhin në gjykatë të Strasburgut, do ta hudhin gjithë, nuk mund të ndodhë kjo me Shqipërinë. Nuk do, është një kosto shumë e madhe. Është një kosto që nuk përballohet. Çfarë thuaj? Nga kush kërkohet që të mbulohet tashmë kjo kosto? Nga majorancë, nga kjo. Jo, jo, patjetër, po e kam fjalën. Dakord. A ka një lekë të Melonit ta? Mike. E pra, se për këtë dua, këtë doja që do të pyesja. Si komentohet tani që flasim? Pra, çfarë kërkohet konkretisht nga qeveria Meloni? I hiqen publikut, i hiqen të ardhurat e publikut italian. Se Meloni nuk i hek nga taska vetë, nuk i hek nga xhepi vetë. Asë majorancë Meloni i hek nga xhepi vetë. Dikojnë gjithmonë nga populli italian. Edhe minoranca është e kundër që ditën e parë që kjo mos ndodhi. Shumë në debatë në parlamentin, në senat, në parlamentin italian, që kjo gjë nuk duhet të eci për pare më. Li ta hudhë në gjdo tribunale, në gjdo gjukat, ta qoj nuk mund të ndodhi. Si të thash, është një kosto shumë e lartë. Edhe një kosto shumë e lartë, qofse do ishte një kosto e lartë, po? Edhe ti do mershe 1000 emigrantë, që janë në dhe venet të pasigurta që do t'i dirë Shqipëri, atëherë edhe na jo mu t'kishtë e mraba. Po ti me 10 vetë, kur zbarkoj 1000, qa ndryshimi i bënë shtetit italian, qa ka ndorë, qa ndime e jetë? Pa tani kjo është, kjo është një pyetje, pra, kërës umorë... Umorë vetëm një, do me thonë, një drek buki erdi Meloni në Vlorë, u më shumë personale se sa ishte e hapur, domethënë për publikun, se Rama spyti njëri. Rama kënes ka pyetur si njëri. A ka marrë shumë vëmendje kryeministri Rama në Itali në këto momente? Merë, ka marrë ai shumë vëmendje? Ka fokus, flitet nga italianët për kryeministrin Rama, pra lakohet emri i tij? Po Rama këte kërkon, se Rama nuk e ka bërë të jasë për i gjë tjetës, besoj. Rama ka bërë të vetëm flitet, si taj. Mjaf që të flitet, edhe për keq flitet, po mjaf që të flitet. Për te e ka bërë, se s'ka në interes, edhe atje, të gjitha të punojnës, që janë atje, nuk janë as i shqiptarë. Janë gjithë të huaj, janë gjithë, do më thonë, nga Italia. Po, nga Italia. Që nga policie penitenciare, që nga policie stradale, që nga çdo lloj tamarësh, nuk ka as i punëtor shqiptar, më të ketë në ajroje. A ka frikë shteti italian për këtë vendim që vazhdon akoma të mbahet? Kanë frikë ata? Komentohet në media si një frikë? Komentohet shumë mirë, jo s'komentohet në të gjitha mediat. Bire sonde në ora 21:20, të gjithë do më thonë nga ora 19:30 nga rete 4, kanale 5:20, e gjithë kanalet e tjera, gjithë në këtë javën. Merëm vetëm me këtë rast, që shkon në Shqipëri edhe janë të, nuk e duan që nuk e don asnjë. Vetëm Meloni ishte një bisedë private, ishte një afidament privat mes Melonit edhe Ramos, edhe që u bë kjo. Po po flasim gati 200.000 euro vetëm një rrugë, 200.000 euro, vetëm për transportin e tyre. Kupton, domethënë çfarë përmasash ekonomike 200.000 euro. Ndërkohë, nga rasti i parë kemi patur mbi 200.000 euro me grupin e parë të emigrantëve. Pra, po flasim për shumë para. Nga gjithë këto para 300.000 euro herën e parë. Vetëm naftë, vetëm gazolio 300.000 edhe 60 edhe 50 punojës të anijes luftarake, në anijes Libra, në Shëngjin. Në anija Libra, bravo. Edhe kjo e dyta një loj. Po si kjo lekë, lekë publik, nuk ashtë lekë, do më thonë, me e të qoj e një matanë. Nuk janë sa gjyre që në politikë, si thamë, komuniteti e drejtave të njeriut, gjykata, kushdo që tjetë kushtetute, nuk e lejon që një emigrant vinë nga vendet, po shqiptarët vinë nga vendet, do më thonë, edhe të vinë në një vend si ne Shqipëria. Luan, kemi ne, që i frojmë ne këtyre emigrantë? Luan, po shqiptarët si e komentojnë? Rama, për mendimin tim, ka menduar edhe një gjë tjetër. Po. Ka menduar se inshallah po vinë 500, 600 nga to 10% po rrinë në Shqipëri. Po se ekzistojnë, nuk rrinë ta një Shqipëri. Pra ti mendon, që ai e ka parë me idenë për qëndruar... Akoma ne jemi edhe vendi pasigurt ne. Ne jemi vetë vendi pasigurt. Luan, ti mendon që qëllimi ka qenë me idenë që një pjesë e këtyre emigrantëve të rrinë edhe në Shqipëri? Për mendimin tim, nuk besoj të gabohem, Rama, çdo gjë që e ka bërë vetëm për këtë.
sepse po të shohësh në vitet e fundit, ai po kërkon që gjithë domethënë se shqiptarët ikun për të gjetë një jetë më të mirë, për të emigruar, siç kemi emigruar ne në të emigruar shqiptari sot në vend, domethënë në lulet e Ballkanit, në lulen e Evropës, të emigrojnë akoma mos 30 vitesh, është gjë shumë, sepse jemi një vend me perspektiva të mëdha, jemi një vend për aq popullsi sa kemi, duhet jemi shumë më avancuar. Po ne akoma nuk kemi, sa e ka bërë, do më thoi, e ka bërë ligjet, i ka bërë vetëm për vete, nuk e ka bërë. Të themi një gjë tjetër në tyve, është po, për ta mbyllur. Që në parlamentin shqiptar tallet me pensionistët, tallet me këte, tallet me, nuk mund bëjë Rama, mo, as, nuk ka politikë Rama të bëjë gjë të mirë për popullin shqiptar. E ka popullin shqiptar po hikën për ditë. Edhe i thotë, inshallah, po marr në një shtet tjetër, po marr në nga vina ne nuk e di në plazh kur vi, e shoh ndurrët që janë gjithë nga Bangladeshi, shoh gjithë nga gjithë vendet që thotë inshallah edhe këtu po marrim, edhe inshallah 10% po na rrin vendin tonë. Si kjo është mendimi i Ramës. Si pun krau thua. Se nuk ka ndaj progres fitimi, çka progresi ka Rama fitim gjatër. E qartë, si pun krahu, e kuptova, mirë Luan, faleminderit që bëm një përmbledhje shumë të shkurtër për lajmin e fundit, ishte në fakt vendimi që është marrë tashmë nga gjykata në Itali, është marrë një vendim që emigrantët të cilët kishin ardhur në valën e dytë do rikthehen, ashtu si që na e prezentoi edhe Luani, në fakt ardhja e tyre për herë të dytë ishte pak më ndryshe, jo aq fort e promovuar dhe jo aq fort e publikuar mediatikisht sa radha e parë, sa grupi i parë i emigrantëve të cilët mbritën në kampin e Gjadrit, ku tashmë ka filluar që të zbatohet, por çështja po shkon më lart. Do të shkojë edhe në gjykatat ndërkombëtare për të ndaluar këtë marrëveshje që u bë mes Melonit edhe Ramës. Dhe një herë 18.000 euro për një emigrant, ndërkohë vetëm rrugën e parë kemi patur mbi 200.000 euro, 300.000 euro, po thoshte Luani, vetëm në karburantin e anijes Libra, e cila ka një kosto shumë të lartë sepse është edhe anije luftarake. Ne do kemi mundësinë që të ndalim pak tek do të ndalemi pak tek një ngjarje tjetër, tek pikërisht tek përballja mes dy liderëve në Shqipëri edhe në Kosovë, Kurti edhe Rama bëjnë takimet e tyre me mërgjimtarët, por ndërkohë nga ana tjetër, sa patriot janë tashmë mërgjimtarët të cilët janë jashtë? Sa patriot kanë mbetur ata në brenda në rrënjët e tyre dhe në gjenezën e tyre? Do kemi mundësinë që ta diskutojmë në bisedë. Do kemi një sër të ftuarish. Luani vazhdon ende që të jetë në bisedë me ne nga Italia. Italia, do të kemi me Gjit Ferratin në Zvicër, mërgjimtar në Zvicër, dhe do të kemi edhe Gjevati Sufin, mësues mërgjimtar në Suedi. Do të kemi edhe lidhje të tjera, po do ju prezentoj pak më vonë. Mirë se vini, kënaqësi.